Një studim në Britani e rendit Princin William si mashkullin më tërheqës në botë. Ky përfundim vjen pasi përplot 17 milion herë ai është përshkruar si një mashkull tërheqës në bloge, raporte, artikuj apo edhe në faqe të ndryshme në Google. Në vendin e dytë në këtë kategori renditet Mike Tyson, i ndjekur nga Jason Statham, Michael Jordan, John Travolta dhe Vin Diesel. Të shumë ta kanë qenë edhe reagimet në rjetet sociale, ku pjesa më e konsiderueshme e tyre nuk pajtoheshin me këtë qëndrim. Sipas tyre, klasifikimi është i padrejtë. Ky studim vjen në një kohë që familja mbretërore po haset me një dramë të madhe që nisi me largimin e Harry dhe Meghan Markle dhe kulmoi me intervistën e çiftit për Oprah, ku ata lëshuan një sër akuzash për kohën ku jetonin në Buckingham Palace.